Përshëndetje tonë dhe mirë sa në në video jom këtu me këta dy kojshit e mi edhe këta që më ndimojnë në Dubai. Mas pare deshte mi falenderu sponsorat për që një sponsorin Merci. Sponsorin Merci për bakur në tolë. Tasë që për ki. Sa do nga me bo reagimet në TikTok. Në video interesante. Una mështë Mështë më këshë një të në kohën mu që shë bëj reagime. I shirim edhe këta. Pak edhe këta dy. Ta këshirim. Të në kur ullë në une me këshirë. Vidon me këshirë këta dy une që shë për agonjaja. A, ti e ti e të tonde, na. Që e sponsori që të të më në sponsor. E dhe njerë sponsorve që shkoj t'i aloj këtu në e Një minut. Sponsif. Që tash aty në komente. Që shpini Coca-Cola dhe shreps, gjinja s'ka bukë. Gjinja s'ka bukë. Ka bukë me hongë. Këto janë rrana. Këto... Ajë që s'ka bukë me hongë, ajë nuk mund me më këshyrë, se s'ka telefon. Po pa, se s'ka telefon, s'ka mund me bli. Që erdhe dhe një mesajë, a? Po. Po, po, po. Erdhe një mesajë, pi që aty në që jem të prit. Jëm hi une, këtu i komarë do kësi, TikTok video. Ju s'keni paqa po shojmë në ambas. Pa prej, di që nga rrë atë që shumë për kërë në vëdhe. U, kërë ka qitë dafina këtë kumë. Së, në të të tre. Ja, bre, ba të qëkar. E të të më vau, kjo po dalë. Ku? Ku i kom këta? Po t'ja s'keni rekordash. Po jëmë të e lypa ta. Dje va me mërë moment të asgjohën me ti. Jo, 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 që? Lyp e bat. Jo. Sërgj, lyp e bat. Nuk di që është thire. Skri një kohër, cikur. Që është komë thire. O, s'ka kjo nevoj për skri një kohër se ka të vetën se më habite. Skuuu. Desa. Media and Sound, start recording. Ta shenja të rekordu. Po hi këto, ta shune e zgjidhi një video. E jo, e komentoni. Ju e dini që t'loj që e ka mdoket e ka sponsorizu Mr. Beastin, a e ka bo vetë. Me mbajt gishtin ekran. Sa ma shumë që t'mun. Po. Qërë njeri është të mbajt një gishtin ekran aty, edhe live. Edhe njeri i shkrun me emën Hello Ziri. Edhe kjo thot Hello Ziri i lajmërohet Siri këtu edhe janë ndërpren lojën. Qërë. Hey Ziri. Ja, zamzon. Çe çe. U tranunje. Ku ka ka e ku. E për sa fond të majt. Zi 3 orë. Sa vëmë me një gjë. Ndonë. Ndonë do të pas ka bëvë tani. Po që atë jo. Që në kjo? Do lapet. Që ta shë dhe një interesant të gjimë, që ka kjo? E, kur u konë mërë që kjo kongë? Cëllë? Lek plepi me... Me jamërinë. Një dhe mërinë. Se prekë në kurë, me prekë. Se bërë në kurë, me prekë. Yeah, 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 s'po du mua me të. Pra brinë të më thimë, a më unë e jama. A të din të ashtë ku jam unë e sëtë. Këti ku je kanë, se musë me më rinë dërë. Yeah, të ashtë ti eshtë mos më. Pasha zoti i tesh budal, ta? I tesh. Bërë bashkë di budal. Energjikan. Energjinë një e tjerën për ju. Qa kjo, jaja kjo. E, kjo. Kjo video është të vjetër, që në ishë një të dojë. Try to pet him. No, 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 we got the big head, big gun. Fuck you! What? Oh, what? Fuck you! Cool! Ta mundi me t'i vetu për që... Shumë jam të meqë mësor atë e... Po për... Edhe pa pagodhe pa që shtu... The question for today is, what's the craziest thing that you've done that your parents don't know about? A e kuptut, sa dhe që e ki bo ma trendin që se din printin e tu. Ha ha ha!
Se strâmbuși nidâca aici. Mă stăcă, aia să... Să așa ai țizuat. Cucu. I fuck my cousin. Shkojmë të tjetër. Amerikan që atë bojme. Që Covidi edhe bota. Well, we're going to come back for now that the development is anti-Turk solar curve. Hello? Are you the person of, are you the one about the cat? The missing one? Yes. Oh, the ginger one. Kësë do këka nërmajt mund që më bërë një e ajgore. Ani ati nati në Angli. Ka u qenin edhe macen e kanë në biprint. Po, a ati që shë këshyri kur. Ka e bat kur. Qere qere kjo, ku me Italian show producer, po. Edhe një unë atë uknu tash. Live, yes, po. La, jashtë uknu, kjo të e ndigu, me këshyra di mirë me knu. Si për që ishe e mjëti krejtë, e mjëti pasha zotën. Sa të bëshe. Qërë prifti, holy cut, thiret. Pasha zotën editorve, edhe njerëve që ka si u bjerë men, qysh kom gjerë dikush? Qa kjo? Çka e gjithë? Qo i reperat, une qëtash i kom zbulu i shta 2 zdi, e kini po jo? Ja. Pas i kini po? Unë qëtash i kom po shta 2 repera, nuk kom ditë, nuk kom ditë. Po dheka, kuhu! Me bo, qëre? Bat, shpat ka sopin dhe të rini. Qëre? Me bo, rap, dush me pas o stili. Po stili me pas, me mbaru breka, e me dal me kovat, zvana shto. Se kap. Ko jeni të shkua popull? E, diskoteka, diskoteka plët. Pash zote veç qyre, a din kësi që shkon kështu në si treni. A, akon pash qyre. Po, qyre, kuj kapet plumja, qyre, që kuj është rejt. Po, shkoj, po qyre që ti njeri. E që kjo qka është? Po, do kur pas ka me shku keq. A jo, gjerë, niko mi ka du vedi, e kum pak të gjithu. You can do it. A, ku bëllë, dhe njështë. Qka po një gjepë, pra që është i shkatron krejt? Tu i këta. Që që? Që rrëta dhe gjepëni me t'i shokum? Da, gjepëni i shokum. Kemi anë për një gëtyr këtu. Kemi anë... Fa një dresi da, që e ka të më? Fa një dresi da. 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 Gjere, këta politikana, këta i ka nuk nervat. Këta veqë s'ka në altia si ishin vroa aty. Kërë të dhe s'ka në batë, në da binzerë. Qëre, nerva që du me thonë. O ty, ata bolloqë që... Që kë, e ka qenë TikTokin edhe nuk po mundet mu përbalu me komente negative. Apo këtëm që kë. Kur qenë diqka Instagram, kur du mu boj fanë shumë, YouTube, a TikTok, a diqka du është mi prit. Hejtere. Hej, 20% du është mi prit, që s'ka shumë. Amo, du është mi au borafë, qëre kë. Shkrujnë TikTok, ha? Se nuk kanë pole, mi tonë dikuna nërsyrë atin, pa je për për njënë ta qipë shampil, fyrë ti duke ta hejë për në vranë për, qipë shampil, qipë shampil, fyrë ti duke ta hejë për, ta në nërsyrë për, fajnë ku po danë, nëse më shkë... Kusë i të rejë, i pas ka një njërë, bërë, i kipë. Toka kishin, me s'lirin e, asim e shku ta qipëja, ta qipëja, ba edhe qima, ku se mund është për ta qipëja tonë, na jetë rëmë. Ja, pas kam vlerë, bërë, që t'i zhjejë.
Ia, bă, Pascal, chiar nu e nici ca forță. Ce ai atât doare pera? Oh, nu am o alergenă. Am orice aia prăcut. Ce aia prăcut e mine? Că e Pascal. Că e Pascal. Leon Petrovalii au zis, bă. Păi, mă? Păi, e gay, bă. Salmon Brogan. Tu menu să o știi pe acolo. Ce că e bună. E, și că eu aștept mine. Eric Hong, te-ai masat ieri, cu le mor becher, eu te compo sum intros. E pe avut ale cu fiu chive, te ale cu fiu chive, nu-i pot telefon poliție, nu ori să calo. Pe ce capa de zon, nu știu? La mod ale calup. Păi, ce că am luat pe scrumul meu chinie? Că bați că... Că ce tași mendicu vetën, că ce dite, se thot ce ka hapa kë? Ne, zve ce hapa kë? Vetën i thot ku me di ce hapa kë? E, që kjo është filma? E, ma e mira që m'ka pëlqy dhe ishtë asho qëkja. Aja, kom pa. Qa të me thonë perfekcioni. Qëkja është perfekcioni. Moi kompall të vitë tjera. Alo, ja. Ja, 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 nu jera. Ku, ku kuaj. Ket muj dëna mundu me bo sa më shumë video me gëzuar edhe inshallah e nxënë çeto që ekipo ashtu në TikTok. Amin. Amin. Ta snapin e sajna. Po, bën njerë. Bën njerë. U bo. Pam do sa njeri. Snapin e sajna e keni shkru na. Unë e kom Instagramin Amel Underline Doha, ti që rëki. Kërë janë pikjoj ti. A ti të pikjoj që me dyja. Edhe me ze kofte e në. Amel Underline Doha, ke në alëna. Që të mujtë dëna mu mundu me bësa ma shumë reagime edhe do video challenge-a. Du me thonë... Kusmet, me dalë pik që aty në dili me dalë. Me rajtë në ditën. Në bari, mu vesh me asit cerat, najlonin. Piku në gutë si për nga dalë e merë një frimë. Basë dash me rajtë shumë farë bazen një mu. Shkojnë në bazen. E, një me mundu me shku bazen. A të shkojnë një? Sa jo në qelë bazenat? A jo në qelë? Po, gëzuar. E, në banja, në qelë? Po, a jo së më shelë kur? Shqimi të rrash me një matë nëjë.